shpete. Shpet dhe tek qoftet e misrit, kemi mielin e misrit, kam djathin, kripën, erzat të ndryshme, si kurse kam dhe tre kokra vez. Vezet e po të duam i shtem të plot, apo të duam i shtem vetëm të verdat e vezës. Duke parë, duke bërë, gjë që unë ujë në kam lënë të pusi në pashakos. Ja. Ku është kjo? Në pashako! Shkëta faru në të tesu. Pra, ti the produktet, apo jo? Më vonë t'i bëj një renditjes, apo t'i dhe gati receta shkruar që përmbledh gjithë gamën e produkteve që përdoren këtu. Kemi mjellin e misrit, në tigan shtuam vaj ulliri, 2 gota ju duhen gjithse me mjell misri, 3-4 gota uj, 3-4 lugë gjele vaj për brumin, gjysëm lugë e kafeje me sod buke, 3 kokra vez, 4-5 lugë gjele djath i grirë, krip, piper i zi, nene gjik, majdanos dhe vaj për skuqje. Receta është qofte me miell, misri dhe djath, të cilën, si kundër dhe dy të tjerat, do t'a gjeni të postuar në kanalin ton në YouTube, Reze Djeli, aty ku shumë e shumë abonent, jemi të gjithë bashkë, për t'ju rikthyer këtyre recetave, për të ndjekur për ata që nuk na ndjekin dot live, bisedat që zhvillojmë çdo ditë në studion ton Reze Dielli dhe nuk mund t'jemi tepër se kaq falendërues për çdo abonim që keni bërë në faqen ton, në kanalin ton Reze Dielli. Shumë faleminderit dhe mirënjohje që na ndiqni dhe na komentoni, të gjitha komentet tuaja i lexojmë, edhe të bisedave, edhe të gatimeve. Secili prej jush ka shprehur mendimin, pyetjen e vet, kritikën e vet, vërejtjen, të gjitha janë aty dhe ne komunikojmë bashkë, ju ndjekim. Përgjigjet sigurisht që vinë edhe temat që sugjerojnë ndonjëherë shikuesit, në pëlqen, flisni pak për këtë temë, sugjerojmë një temë tjetër me specialistët që vinë në studion tonë. Tani ndjekim procesin e qofteve. Në tigan shtuam vaj ulliri, shtuam edhe miell misri. Ja pikë ka ordisit e lehtë. Në të kundërtën, masën e miellit, masën e ujit e përzieni avash-avash derisa të krijohet pjesa e brumit që ne duam. Ja, një nëzeje, vash. Shtoj këtë masë këtu direkt, sepse pa tjetër që më duhet një dyra, të shkarkohen aromat, dhe do të shtoj këtu masën e ujt. Pra, unë e kam përgjysmuar, edhe prandaj tani po e shtoj me hamondje. Me hamondje, me sy, derisa të krijohet një masë e tillë, ndërkohë në anën tjetër të ekranit, me kënaqësi e themi për këtë rrugëtim bashkëpunimi me një potencial në tregun tonë, siç është Konat. Hidhni një sy një prej linjave, një prej dyqaneve të Konat, për larmishmërinë, për estetikën, për cilësinë, për sigurinë që na ofron në çdo produkt që sjell prej linjave më të mira dhe më prestigjioze që përfaqësojnë të vërtetën e gatimit, traditën e gatimit italian. Një prej dyqaneve, siç e shihni, siç është në supermarketi më i fundit që është hapur pra nga Konat, sepse Konat operon në gjithë Shqipërinë dhe me shumë kënaqësinë si konsumator kemi bërë diferencë, në fakt, teksa kemi zgjedhur produkte të një cilësie superiore. I hodhe dhe erzat. I ke shtuar erzat. Duhet pak nxehtësinë dhe pash. Që tek mielli, edhe po mos u shën fare kripne, ka një shije shumë të mirë edhe pa krip. Tek erzat, shtova të gjitha ato erza që kisha në gatimet e përpara, krip, nene xhik, majdanoz ose doni ju, piperin e kuq të ëmbël që ndryshe ne i quajmë paprika, piperin e zi. Në një që do njëri nga tre matë të djekësi, unë do shtoj. Sa herë më ka ndodhur? Krip sod, bashkë të gjitha. Të dyja, po. I largoj. Sërisht. Një përzieri dhe mirat mirat dhe është unë të eqë. Nga nëzëtësia dhe të apunoj. Tani bje që kjo duhet të ftohet, apo jo? Që të më ftohet, mua pa tjetër do të kaloj në një masë. E në qelqi. Këtu, do të shtoj. Uj, besoj nuk duhet. Bezët. Unë do
është e dy. Pra jo që në fillim vezës, sa të piqen aty. Tre masa. Iko. Prandaj, bëra dhe largimin. Nga nxehtësia. Përzije e mirë. Dhe nëse ne shohim që masa është pak e qullët, atëherë ne mund t'i japim pak miell, sa për ta rregulluar. Por, jam shumë e sigurt që nuk më duhet sepse është akoma masa e ngrohtë. Dhe derisa të marri veten, dhe derisa të ftohet në një enë qelqi që unë kam. Kështu që djathi të shtohet. E lë të tillë. Lë të tillë dhe kam një enë qelqi. Që të ftohet më mirë, e shtojmë. Ja. Dhe e punoj te na e qelqit. Pra gjithmon, e na e qelqit ndihmon, jo plastike, e në qelqit. E largojmë të dyja. Dhe bëjmë i gati për t'i dhënë formën qofteve. Pa tjetër, ku kam tiganin. Desa të nxehet tiganin mirë, të marrë një palë doreza, që i kam të këvëndi. Mos të ngjisin ato dorezat, më mirë me dorë. E ke më sekund se është të lirë shumë punën për ti punuar brumin edhe me ngrocin e dorës. Që si pun me duar? Sepse është në nxehet. është në nxehet nga... është në nxehet edhe doreza më ndimon, për këtë arsye. Se me thënë drejtën, kur jemi në shtëpi, përdorim dorën në çdo lloj. Doreza në nxehtësi nuk është as pak e duhur. As pak e duhur. Marë një pjesë djathi. Që të loj djathi mund të kemi? Që të doni, djathë të grirë, ka qka valë, djathë të barë, si të doni ju. Kuptohet nga në cëndësia doreza rëndohet. Do të shtoj pak ose fare miell. Tani që masën, unë e kam mundësi në shumë nxehtë, është e për nxehtë. Dhe prandaj shtoj miellin, largoj dorezën, derisa të formohet brumi. Shumë nxehtë. Ti lëm pak edhe lexojmë recetën. Lexojmë produktet një herë, rendisim sa masat jetë gati, të ftohet për t'i dhënë formën qofteve dhe më pas ato do t'i skuqim në tigan, shtojmë edhe vajin që të ngrohet dhe i rendisim dhe një herë produktet përbërësit për qoftet me miell, mistri dhe djath të bardhë të butë ose çfarë do lloj djathi që ju keni në shtëpi. 2 gota miell mistri. 3-4 gota ujë, 3-4 lugë gjelle vaj për brumin, pak sodë, gjysmë lugë kafeje, 2 ose 3 kokra vezë në varësi të sasisë që do të përpunoni, 4-5 lugë gjelle djath i grirë, ose djath të butë, ose djath të bardhë, krip piper i zi, nenexhik, majdanos dhe vajin për skuqje, gjithmonë vaj për skuqje, kur kemi të bëjmë me produkte të tila. Një vëmë në vëmë gjërat. Edhe, që është nxet. E provojmë në ndimoj manë në një luge. Sa e po të qëndroj pak, stohet dhe është më kolaj për punimi. Edhe pak miell, në ndimon akoma dhe më tepër. Po të duam ne, shumë mirë, një kipë, më vendos pak. Majdanoz. Ja. Pak majdanoz që t'i jap atë. S'kure freskon pak majdanoz. Shjene duhur. Kam vendosur tiganin, tiganin nxehet. Kur nxehet tiganin, shtoj vajin. Pra nuk dua që të shtoj vajin dhe vajtën të digjet. Normalisht që na kryon. Ah, qar arome. Ska problem. Edhe madhe le tjetë, nuk është problem. Nuk është fare problem. Do të shtoj. Nga një mas të tilë. Ja, është pikërish ajo me përsel. Këtë dhe masa është tani më eftot dhe më e lehtë për ti formuar. Formën me vaj. Një këti të më shtosh nga një gotë, nga një gotën. Nga një lukë në dorë dhe... Pra
Pra s'më duhet vaj nxehtë. Ka vaj vet. Kan brenda ka brumi, ka dhe edhe pjesëza të mëdha. Të ketë nuk s'përbën problem. Kjo është jam e vogël. Ka një arom shumë e mirë këtu. Duart me vaj, masa e brumit. Pse ndihmojnë që të bëni performat nuk ka pak më e madhe, pak më e vogël, nëse ne duam të vendosim gramaturat. Patjetër kapim lugën që kemi me gramaturë. Ju siç e keni parë, unë asnjëherë nuk kam përdorur. Di që dalin shumë të shishme. Me atë djathin brënda, shtuam edhe majdanozin, erzat i kanë, pak mjel misri, fezët. Patjetër në fund fare do t'i shtypim pak, shtypim pak të kështu ja. Aq na merr tiganit, skuqen ato dhe pastaj i kthejmë nga ana tjetër. Ato do të marrin një ngjyrë pak si të verdh, kuqerem. Ajo na duhet. Ajo na duhet. Nëse unë do të kisha. Ne do t'i vendosim, ja këtu i vendosim. Nëse unë do t'i kisha lënë me miell, kuptohet që mielli nxihet kur skuqet. Prandaj e zgjedhim këtë. Shplaj pak duar dhe të bëj diçka tjetër. Kjo ishte pra. Kemi shtuar majdanoz, nëse e keni, nëse se keni, por erzat i do patjetër, ë? Në nxjikun e that, piperin e kuq, piperin e zi, sigurisht edhe kripën për rregullimin e shijes. Por nëse ja shtoni dhe majdanozin, i bëni akoma më të shëndetshme, më të shishme. Atëherë, kam. Çfarë kam aty në gjibilmeti? Shtoj. Kemi qumësht aty. Shtoj. Do bësh një salcë që ti shoqërosh? Salcë. Lojve e shtyp. Për ne kemi zgjedhur këtë djathin e but të bardhë. Është ekonomik. Është ekonomik. Është i shishëm. Po, është shumë. Është për salca, është për pastiçe. Është për çfarë të doni ju. Është për çfarë të doni ju. Po prapë edhe pak majdanoz niki në fund fare. Edhe, i shtoj edhe të gjithë masën që kam këtu. E kaloj. Fije, bashkë me kërcelin, majdanozi gjithmonë në çdo gatim i jep një shije shumë të mirë, një aromë të këndshme e freskon. Një pakos fare vaj. Pra, gjëra që ne kemi në përdorim direkt. Pak fare piper të kuq, që t'i japi atë shijen. Një salë shumë e mirë kjo edhe për të ngjyrë, për të lyer bukën, no? Ose një panine, apo një pite. Gati, shofim i kthejmë dhe një nga ana tjetër qoftet. Të kthej qoftet. Të pastrojmë tryezën mirë. Që ti kemi gjërat në kontrol. Qoftet tani nuk është e vështirë, sepse brumi është punuar, shiko? Është kjo e arta. Tamam është i rrezë dielli. E, i përket. I përket edhe logos. Shumë janë të lidhura shumë mirë. Duket që brumi është punuar mirë dhe nuk është ndarë, nuk është qarë. Po kanë ruajtur strukturën e tyre të fillimit. Ja, edhe tu? Pak nga ana tjetër, shikeni, sa të këndshme duken. Ndosim tani kremin apo salcën. Shtrat. Me djathë të butë, pak qumësht, majdanoz, piper të zi dhe piper të kuq. Dhe ja të keni në salcë. I largojmë, si kundur edhe tasin dhe vazhdojmë më pas.
Majdanoz kemi tek qoftet, majdanoz kemi edhe tek kremi, tek salca. Si që tham për qullin, për supën që duhet të serviren të brota, të konsumohen në qast, kjo është një tjetër recet që duhet të presim të ftohen qoftet. Pastaj ti konsumojmë një salat shoqëruse dhe ja dhe një vakt më vete, jo për të shoqëruar diçka tjetër, por i keni këtu. Ka proteina nga vezët, lerat, vitaminat, mineralet që marrin prej produkteve të tjera, erzat gjithashtu janë shumë të shëndetshme, djati, bulmeti, po tek salca, dhe një salat këstinës dhe e siguroni dhe e konsumoni në një vakt të caktuar të ditës. Pastaj këto dekoret edhe kurimin e pjatës, nëse doni që çdo ditë të jeni tamam me estetikën e duhur siç do të dëshironit, e keni vetë në dorë nëse keni kohë, nëse s'keni kohë, ashtu siç është bukur, ne ta fotografojmë dhe fotot tona do të jenë në rrjetet tona sociale, në Facebook edhe në Instagramin e Rezediellit, ku postohen fotot përfundimtare të gatimeve, po ashtu përgatitja mënyra e përgatitjes së recetës, sigurisht që edhe në YouTube. Ja, edhe e kemi. Dhe e kemi gati, ta marrëm ta vendosë bashkë me gatimet e tjera në tryezën tonë të degustimit, të servirjes së recetave, këtu ku i shijojmë, ku bëhen fotot përkatëse, një përsëritje të shpejt dhe e përfundojmë. Të treja janë të servirura, gati për sulm, gati për të shijuar. Këtu vjen një aromë fantastike, kështu që besoj se më kuptoni se sa të vështirë kam të qëndrojmë mbi këto tre pjatat. Dhe i gjeni në YouTube-in ton, në kanalin Rezedielli, ndalemi pak tek qoftet, sepse këto nuk i përmendëm paj shpesh në ekran sa dy recetat e tjera, qofte me miell misri dhe djath. Kemi marrë 2 gota miell misri, 3-4 gota ujë, nuk ka rëndësi i vakët apo i ftoht. 3-4 lugë gjelle vaj për brumin, pak sod, gjysëm lugë kafeje, që i epe dhe këtë volumin si që shikni. Kemi me 3 kokra vez, kujdes ne përdorëm 2, për shkak shifer një lagështin e tyre, të masës, mielit, lagështis vezve, tjere, tjere. 4-5 lugë gjelle djathi grirë, kryp, piper, nenexhik, majdanoz dhe vaj për skuqje. Se nuk keni djathin e grirë dhe zgjithni të merë një djathin e but të bardhin që zgjodhëm ne, bëni dhe këtë salcën shoqëruse me po të njëjtat erza, shtojni pak qumësht atë djathit të bardhë të but, si quhet djathi danez, quhet ai ndryshe. Jo, është tjetër. Është tjetër, djathi bardhi but, me qumësht me erza, vendosini qoftet sipër dhe ju bëftë mirë. Të lumë shinduar. Faleminderit. Bana, që jemi nesër me gatimin tonë, ndërsa pas pak me Rezediellin.